Në salën e tyre të sportit do të ushtrohet një sport i ri. Me shumë vullnet ata po i zbatojnë detyrat e rregullimit të dyshemes. Kur sala u bë gati, filluan edhe instruksionet për sportin e judos. Nxënësit e shkollës fillore Hasan Prishtina në kryeqytet u njohën nga afër me rregullat e sportit që Kosovës ja ka sjell 3 medalje të arta olimpike. Interesimi i tyre për t'u trajnuar ishte i jashtëzakonshëm e kjo gjë u shijoi atyre. Unë e provova judën dhe ishte shumë e mirë, unë dua kur të rritëm, dua të ushtroj judo. Unë e kur të rritë në këmë tjetë më buni judit i vërtet edhe i fort. Unë e provova judën edhe kja shumë e mirë për mu, kja shumë knaqësi. Kur u pyetëm për idhujt e tyre në këtë sport, ata nuk kanë dyshime. Unë e kom qef Majlinda Këllmendin edhe e kom përcjell shumë edhe kur të rritë në këmë qef më bëni një judiste si ajo. Majlinda, Nora edhe Isra e kanë bëhe shtetin krenor edhe unë dëshire mu basi ato. Unë ka pëlqy judo edhe kur të rritë në këmë qef më bëhe judisti malë si Majlinda Këllmendin. Masovizimi i sportit të judos është pjesë e programit Kosova Shteti Judos, program ky i lansuar nga qeveria e Kosovës. Jam shumë të entuziazmuar, jo rastisht judo është sporti numër 1 në vendin ton. Përndryshe judo është sporti luftarak i shpallur prej UNESCO-s, sikur sporti më i sigurt edhe më i dobishëm për fëmijët prej moshës 4 deri 21 vjeç. Demonstrimi i judos do të vijojë në shkolla fillore të qyteteve të ndryshme në vendin tonë.